Në një ceremoni të transmituar në televizion gjatë së cilës u ngrit edhe flamuri i Rusisë, presidenti Vladimir Putin i prezantoi botës dy ndëndecë të reja bërthamore, që siç tha janë pjesë e strategjisë për të projektuar fuqinë detare të Moskës. Putin udhëtoi në qytetin verior të Severodvinsk për të parë ndëndecët Krasnojarsk dhe perandori Aleksandri III në një vizitë që synonte të shfaqte fuqinë bërthamore të vendit mes luftimeve në Ukrainë. Putin tha se anijet bërthamore do të merrnin shpejt detyrën në paqësor dhe se ishin pjesë e dy serive të ndryshme në ndecë që Rusia po nxjerr në përdorim. Shpejt në ndecët me raketa bërthamore, perandori Aleksandri III dhe Krasnojarsk do të nisin detyrën në flotën e oqeanit paqësor për të mbrojtur kufit e largët lindorta dhe ut. Puna për të rritur fuqinë detare të Rusisë do të vijojë. Putin paralajmëroi rritje të gatishmërisë luftarake të forcave detare ruse në Arktik, lindjen e largët, detin e zi të Baltik dhe Kaspik, që i cilësoi si zonat më strategjike të oqeaneve botërore. Perandori Aleksandri III është pjesë e një serie të re në ndecësh Borej, gjenerata e pare prodhuar që prej luftës së ftohtë. Muajin e kaluar, Ministria e Mbrojtjes tha se mjeti kishte testuar me sukses një raketë balistike ndërkontinentale me kapacitet bërthamor. Sa kaq Krasnojarsk i përket serisë së ndëndecëve shumë funksionale Yasen, të pajisura me raketa me rreze të gjatë e të precizionit të lartë, të cilat sipas Putinit mund të godasin objektiv detar dhe toksor. Numri 1 i Kremlinit, i cili shpalli kandidaturën për një mandat të ri presidencial, ka folur vazhdimisht për potencialin e gjeneratës së re të armatimeve të Rusisë, veçanërisht sistemet bërthamore, dhe vlerën e tyre sipas mbrojtëse ndaj perëndimit.